Një ngjarje rëndë është regjistruar mes ditën e së mërkurës në Fushë-Kuqe. Sipas njoftimit për shtyp të policisë mësuese njëzetor, ka rënë në kanal, pasi drejtuesi ka humbur kontrollin dhe ky aksident u ka marrë jetën dy personave. Policia sqaron se aksidenti ka ndodhur rreth orës 14:05 minuta në fshatin Fushë-Kuqe. Dyshohet se drejtuesi 60 vjeçar, Ismail Ismaili, ka humbur kontrollin mbi zetorin dhe ka dalë nga rruga, duke rënë në kanal. Ky fundit, i cili ka qenë i tembushur me ujë, nuk ka mundësuar si shoferit, por edhe pasagjerit, Gjin Muhaj, që ishte punojësi i 60 vjeçarit, të dalin nga zetori, dhe të dy kanë humbur jetën si pasojë mbytjes. Një nga dëshmitarët në vendin e ngjarjes bën me dije se djali i tij ka shkuar më një herë pas aksidentit për t'i ndihmuar, por ishte e pamundur, pasi zetori i kishte zënë të dy, si shoferin, por edhe pasagjerin 21 vjeçar, dhe nuk arriti dot që t'i nxirrte. Dëshmitari shpjegon se 60 vjeçari punonte tokat e tij dhe kishte marrë edhe 20 vjeçarin si punëtor. Sa po morëm vesh se u dha alarmi se ka ra 20 orë, dulëm, çunim ka në Belgjika për fest, një të u fut, a ka viktim a poshtë, a s'ka, u fut derë në mes në lutën luj, preku kamën e njënit, që ishte poshtë gohame. Zitori ishte për mësë, i kështë zanë poshtë. Ata kishë ndalë nga shpia e përshonin këtoka me punon. Po, mërësh me perime, me bastan, me këshu. Shonë ishte punëtorë, e punëtorë i halëgjip, që punon e mërë të punë nga mirë dita. Në vendin e ngjarjes ka shkuar policia dhe ekspertë rrugores, të cilët do të hetojnë ngjarjen dhe të zbardhin shkaqet e aksidentit.